Speranca ka marrë atë emër aq të bukur për mua, se ka një kuptim veçantë. Speranca ka lindur parakoshme, ishte një fëmijë prematur, dhe ajo dëshira e madhe për të lindur nuk pritja të arrinte të bëjë në nëntë. Ka lindur 28 javshë. Dhe ajo impakti aq ajo lindje shumë e shpejt, nuk na dha as kohë të mendonin për një emër. Dhe kur ka dalë infermierja me fëmijën në inkubator, po shkonte, më tha, më pyeti emri. Ç'a do vendosim? E para gjë që më erdhi në mendje ishte shpresa për jetë. Shpresa për jetë dhe përkthyer ishte speranca. Se do jetonte, se s'do jetonte. Dhe tre muaj kemi ne gjithmonë në ankth. Megjithatë ajo ishte kishte atë forcën për të jetuar. Ishte një fëmijë e zakonshme. Unë jam Ledion Ligjo për të tjera video nga The Voice Kids. Bëni që bëni, klikoni diku këtu. Diku këtu.